Kryetari i Partisë Frymëherë Demokratike, Bamir Topi, zhvilloi një takim elektoral në Kamës, nga ku kërkoi qytetarëve që të qëndrojnë larg provokimeve që sjell politika e Tiranës. Topi tha se këtë sjellje kanë dënuar edhe më parë Shqipërinë, dhe për këtë krijoi FRD, kërkon që shqiptarët të shkojnë të shliruar në zgjedhje larg mentaliteteve të së kaluarës. Largoni çdo lloj provokacioni që e sjell politika e Tiranës këtu tek ju. Duhet të shkojmë në këtë zgjedhje të zhiruar nga këto mentalitete të këti tranzicionit të gjatë. Topi bërë edhe një tjetër apel, a ju kërkoj shqiptarve që të marrin pjesë masivisht në votimet e 23 qershorit në mënyrë që t'i japin fund tranzicionit dhe politikës së vjetër. Është shumë e rëndësishme të shkoni të votoni. Vota juaj të dashur banorë të Kamzës është shumë e rëndësishme. Gjëja më e papranueshme në këtë situatë është indiferentizmi, është largimi nga kutia e zgjedhjeve që në fakt, është kutia të ardhmes tuaj. Gjatë fjalës së rastit kreu i FRD-s hodhi akuza qeverisë Berisha për dështimin gjatë dy mandateve.